kur janë shtatzanisë, normalisht mordomato si dhe bëshu, si ja bëjnë që i heqin me brinje me kaq. E këto, kam 20 vjet që unë bëjë stërvitje, ora kam qërë dhe profesioniste, volibëlliste, kur njët belin kaq nuk e kam pas. Por dhe që është e genetike, besë. Qatë gjështë, ora bëjë stërvitje sa dush. Jo, është dhe genetike. Si ja bëjë dhe pak në fakt, si ja bëjë këta kur ngelin shtatzanë. Këtë femër. I rritet barku, futen dhe njerë në proces, dhe miru pas. Ja, shumon, do më thënë, këtë gjë është dërsa të vdesësh, një muj, dy muj, bëhu prapë. Do të punon shqit një jetën, për të qënë... Kjo është proces i vazhdushëm.